Një maci dhe një foshnjë filluan të sillen çuditshëm. Prindërit nuk e kuptuan pse dhe vendosën kamera për fëmijën në shtëpi. Teksa shikonin pamjet, ata zbuluan arsyen dhe menjëherë lajmëruan policinë. John dhe Andrea Caffrey shikonin ekranin të tmerruar, teksa shikonin pamjet nga kamerat e tyre të sapo instaluara për fëmijë. Me kalimin e minutave, makthet e tyre më të këqija po realizoheshin pikërisht para syve të tyre. Pa thënë asnjë fjalë, John i ngriti Poppins macën e familjes nga prerri i tij dhe ja kaloi Andrea. Më pas ai mori telefonin dhe i thiri numrin e policisë lokale. Kur telefonata u përgjigj, Johnny tha me një zë të thatë: "Do të doja të raportoja një krim, krimin më të keq që mund të imagjinohet." Poppins kishte pasur një fillim mjaft kaotik në jetë. Një zjarr ishte përhapur pak para orës 13 të premte në qytetin Witt, afërsisht 300 km në veri të San Franciscos. Zjarri u përhap shpejt në lagjin Lincoln Heights. Shtëpitë u dogje nga flakët dhe banorët u larguan për të shpëtuar. Ajo ishte një nga vetëm dy kotelet nga 6 mace që i mbietuan zjarrit. Macja pothuajse nuk ia doli. Ajo duhej të mbështetej në instiktet për shtatshmërinë dhe shkaftësinë e saj. Ajo kërkonte mbeturinë ushqimore në kazanat e plehrave dhe mbështetej në aftësinë e saj natyrore për të kapur kafshë të vogla. Ishte sfiduese për instiktet e saj natyrore të gjuajtisë dhe kurioziteti e shtyr në atë të eksploronte mjedisin e saj në kërkim të ushqimit. Natën ajo duhej të mbrohej nga elementet dhe grabiqarët. Në qytet ajo gjeti qoshe dhe çarje nëpër rrugica për të kaluar netët. Ndonjëherë ajo flinte në ndërtesa të braktisura dhe në mbetjet e shtëpive të shkatëruara nga zjarri që shpërtheu natën që lindi. Kur ajo ishte duke gjuajtur në skajet e Wilmington, ajo gjeti një vend të shenjtë në drithrat e dendura dhe ndërtoi një strehë për vete, siç kishte e parë të ëmën të bëj. Jeta si një mace ndacake ishte mbushur me sfida dhe rreziqe, por qëndrueshmëria e saj e lindur i mundsoi asaj të kapërcej vështirësitë. Në kohën kur Johnny e gjeti, ajo ishte pothuajse plotësisht e mbështetur te vetja. Johnny kishte dalë në vrapimin e tij në mëngjes të hënën, të mërkurën dhe të premten, duke vrapuar nëpër qytet. Por vrapimi i tij e çoi atë në terrene të kryqëzuara në periferitë e Wilmington. Kështu ajo përplas me macen Poppins dhe njën nga srofkat e saj të improvisuara. Poppins kishte ngrënë diçka nga një kosh në qytet një natë më parë, duke bërë atë të sëmurë rënd. Barku i saj ishte i frirë, ajo kishte temperaturë dhe ishte pothuajse shumë e dobët për të lëvizur. Gjithçka që ajo mund të bëj ishte të bërtiste sa herë që ngërçi i saj bëhej i tepërt për t'u toleruar. Johnny kishte dëgjuar të qarat e saj gjatë vrapimit, e gjeti macën edhe e çoi te një veteriner, e ndihmoi ta kthej në shëndet dhe ajo dhe gruaja Andrea e kishin mbështuar domosdoshmërisht. Kështu që Poppins tani kishte një shtëpi të përjetshme. Poppins u përshtat shpejt me jetën familjare. Andrea ishte një tremujore në fundit të shtatzanis dhe familia ishte prekupuar me pregatitjet për fëmijën. Sa po erdi foshnja, Poppins i kushtoi vëmendje kalimtare. Johnny dhe Andrea e quajton vajzën e vogël Annie, pas gjyshes e Andreas. Kur Annie mbushi 3 muaj, John dhe Andrea punsuan një dado për të kujdesur për të, ndërsa ishin në punë, dhe në raste ku shkonin për të vizituar miq në mbrëmje. Ishte atëherë që Poppins filloi të veprojë ndryshe. Ajo u bë mbrojtëse e Anit. Sa herë që vinte dado, Poppins do të ngjitej në anën e Anit. Ajo përkule pranë krevatit të Anit dhe sa herë që kujdestarja e nxirrte jashtë dhe e mbante përreth, Poppins i ndiqte si një qen. Johnny dhe Andrea nuk ishin më të mençurit në fillim. Kjo ndodhi derisa Dadoja përmendi sjelljen e çuditshme të maces. Megjithatë, Johnny dhe Andrea thjesht e konsideruan atë si sjellje të çuditshme. Pastaj sjellja e foshnjës filloi të ndryshoj. Shenja e parë që diçka që nuk shkonte ishte kur modelet e gjumit të Anit u prishën. Aty ku ajo zakonisht flinte thellë dhe me qetësi, gjumi i foshnjës tani ishte i shqetësuar dhe i turbullt. Ani duke gjithmonë e lodhur, ajo kishte qenë e lumtur më parë dhe i pëlqente të komunikonte me gurgullime dhe gjeste të foshnjes. Ajo gjithmonë buzëqeshte dhe qeshte shumë në mënyrën e saj të vogël. Por befas Ani vru vrenjos. Buzëqeshjet e saj u bën të ralla dhe ajo nuk po i përpiqije Johnny dhe Andrea si dikur. Të shqetësuar e quan të mjeku i tyre. Ajo ekzaminoi me kujdes Anin, por nuk gjeti asgjë të keqe. Ani ishte një fëmijë shëndetshëm, u tha mjeku. Ajo shtoi se mund të jetë thjesht një fazë, një pjesë e procesit të rritjes, dhe sa ata duhet ta vazhgojnë atë për disa javë dhe më pas ta kthejnë atë nëse gjërat nuk përmirësohen. Pastaj Johnny dhe Andrea vun re diçka vërtet të çuditshme. Sa herë që vinte Dadoja, Ani shqetësohej. Kur Johnny ose Andrea jep një fëmijën kujdestares, ajo fillon të menjerë të qajtë dhe të bënte bujë, si kur kujdestarja të ishte personi fundit me të cilin donte të ishte.
John dhe Andrea vunre gjithashtu modelet të ngjashme sjellje me Poppins. Normalisht, Macia ishte lumtur që kishte njerëz për rreth, por sa herë që vinte Dadoja, rrahjet në shpinë ngriheshin dhe ajo ngjitej me njëherë pas takave të kujdestarit, duke ndjekur gruan kudo që shkonte në shtëpi në një mënyrë të çuditshme anksioze. Kjo sjellje Ani dhe Poppins e shqetësoi Johnin dhe Andrean. Kjo është arsyeja pse ata instaluan një monitor video për foshnjat kur babysitter mbriti në të njëjtën mbrëmje. Poppins ishte dukshëm i mërzitur. Ajo nuk kishte asgjë si të komunikonte Johnit dhe Andreas, se kjo grua ishte në telashe dhe nuk mund t'i tregonte të gjitha gjërat që kishte parë. Gjërat që e kishin vënë në një gjendje mbrojtëse sa herë që rinte pranë. Kështu si gjithmonë, Poppins u lidh me kujdestaren dhe Dadoja Anit u sigurua që asnjëra ta mos i dilte nga syt, qoftë edhe për një moment. Kur Johnny dhe Andrea u kthyen atë natë, duart e Dados ishin plot me gërvishtje. Një vrentur Johnny pyeti se nga ishin ato gërvishtje. Kujdestarja u përgjigj thjesht se ishin gërvishtje. Johnny nxiti për kujdestarin u përgjigj në mënyrë të turbullt. Ne luajtëm pak ashpër, tha ajo, dhe unë u gërvishta gjatë procesit. As Johnny dhe as Andrea nuk e blen plotësisht historinë e saj. Kur nisën ta shikonin pamjen nga kamerat e bebeve që kishin vendosur, u zbulua gjithë vërteta e tmerrshme. Gjëja e parë që ata vunë re ishte se Poppins ishte hedhur në krevat fëmijësh me Anin, u përkull dhe duke si të ishte në roje. Më pas ndodhi diçka edhe më e çuditshme kur kujdestarja e fëmijëve hyri në dhomë dhe u përkull për ta marrë Anin, duke sikur Poppins të ishte përballur me një gjarpër. Kjo ishte për te e çuditshmes dhe kretësisht jashtë karakterit për Poppins. John dhe Andrea shikonin të habitur ndërsa Poppins sulmoi duart e Dados kur ai u përpoq ta prekte foshnjën. Më pas, kujdestarja e fëmijës e mori Poppins nga qafa e saj dhe hodhi në një cep të dhomës së foshnjës. Johnny dhe Andrea gulçuan nga tmerri. Dadoja e mori Anin dhe e nxori nga dhoma. Në ekran, Johnny dhe Andrea shikonin teksa Poppins mblidhej. Macia ishte e qartë ende pa këtrullosur, por në momentin që gjeti këmbët e saj, ai u largua nga dhoma pas Anit dhe të uluritur. John aktivizoi pamjen nga kamera në dhomën e ndenjes. Asgjë, pastaj kamera e verandës. Skena këtu ishte shqetësuese. Portiku ishte i mbrojtur nga pamja e rrugës dhe aty ishte ulur me Ani në krah dhe një cigare djegëse në gojën e saj. John dhe Andrea e pa njëri tjetrin me tmerr. Johnny përcolli pamjet me një fast më moshme në mbrëmje. Ajo ishte tani në divan. Poppins po este për rreth saj, me bishtin që rëtulloj nga njërë anë në tjetërën dhe me vesh të këthyën pas kokës. Për mos besimin e Johnny dhe Andreas, Anne ishte shtrirë në shpinë në tokë dhe po uloriste. Pastaj ata pan diçka që bëri lëkurën e tyre të zvaritet. Anne filloi të uloriste edhe më shumë. Kujdestarja injoroi vajtimin e foshnjës për pothuajse një orë duke shikuar televizor. Më pas padyshim e irrituar ajo e mori Anin dhe kapi atë për fytyrë dhe duke shtrënguar fort pothuajse në mbytje. Ishte e qartë se ajo po i bërtiste Anit dhe po i shtrëngonte barku. Fytyra e fëmijës ishte shtrembëruar nga një shprehje zemrimi të shfrenuar. Poppins ishte në divan duke përpjekur të shpërimisht të arrinte Anin tashmë histerike dhe më pas u kthye për të gërvishtur me thua krahët e Dados. Ishte kjo pjesë e pamjeve që e shtyu Johnin të thëriste policinë dhe Dadoja u arrestua. Andrea mori Poppins dhe i mbajti afër. Faleminderit Poppins, thaje duke ngulur fytyrën në sytë e macës. Faleminderit që e kujdesur për Anin. Ne mendojmë se vetëm qenë truajnë fëmijët, por në këtë rast, lidhja midis një familje dhe një mace ishte mjaft e fortë sa të shkaktonte një mace të sulmoj një mbrojtje të një foshnje. Është kaq e pabesueshme. A keni përjetuar ndonjëherë një situatë ku një mace ka vepruar plotësisht jashtë karakterit për të mbrojtur një njerëz? Ndani me ne mendimet tuaja në komente dhe mos harroni të bëni subscribe.